Çfarë është danci kontemporan krahasuar me dancin tradicional? Danci kontemporan është një formë e cila formë e shprehjes kryesisht nëpërmjet gjuhës trupit, por jo vetëm, e cila nuk ka narracion, pra nuk ka tregim, një ngjarje të caktuar, subjekt, por bazohet në tre elemente bazik: në energji, koncept dhe kualitet.